Ndërprerje e sinjalit për transmetime televizive analoge për zonën e Tiranës dhe Durrësit në dyqanet e pajisjeve elektroshtëpiake riktheu radhët. Qytetarët që nuk ishin një marrës toksor DVB T2, ju desh të prisnin me orë për të bler dekoderat, pajisje që ju mundëson rikthimin e sinjalit televiziv. Është hera tretë që vjen, po nuk mund të rrim më radhë kaq shumë, se unë jam edhe me tension. Ne pensionistët e kemi blerë masi vend botës e të Europës, nuk ka me pas stacionet private, me pas sport këto po, po me një gjullemet e Tiranës, vitë blejme, që e kom televizorin e vjetër. Në partë më në këshim dhe një java fat, datë 9 në lajmëron, datë 10 në mbyllon. Do rita presa ta marë, se mëram në vizit në kazën gjumë. Dje që u presë sinjali, u qepëm me njërë. Në këtë kohë sot rishë pa televizore, pa gjekshu. Disa në kohën për çmimin. Sa pritën rra? Sa pritën 2 orë. Ja vlen çmimi apo ishtë? Ja vlen, si ja vlen farë, pa hajtë mua. Më të marë për kalemajve, se s'kemi ku shkojmë. Dur, qofi kalemajve. Të tjerë janë të paqartë për instalimin e pajisjes. Ka edhe nga ata që u desh të rikthehen në shtëpi duar bosh. Shitësit njoftuan se dekoderat mbaruan. Mbaruan, thot, ri. Nuk ka, janë mbaru, thot. Djali, thot, s'ka më, as magazinës gërën. S'ka më, deshe për vjerën e vjerën. Ta e kam po më kese kone në veri që i kishin zhurmus këtë televizori. Ta na hoqë mundësi për parë edhe një kanal të vetëm. Por përfundimi i dekoderave nuk ju intereson qytetarëve, të cilët kërkojnë të informohen në shtëpitë e tyre.